Për informacion në më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë. Greqia merë vendimin e papritur për të gjithë shqiptarët që duan të largohen për fesat e fund vitit. Greqia ka përforcuar masat parandaluese kundur për hapi se koronavirusit, për ata që do të futu në kufi nga data 18 djetor dhe i më 7 janar. Zëvëndës i qiveris grekes të Elios Petsas, ka thënë gjatë ditës së sotme se ata që kthehen në Greqi pas pushimeve të vitit të ri duhet të paraqesin testin negativ në dogan, të nënshtrohen testi të, të shpejtë dhe të futen në karantinë 10 ditë ditore të detyrueshme. Detyrimi për të karantinuar do të hyjë në fuqi që nga data 18 dhjetor dhe do të zgjasë deri më datë 7 janar 2021. Mediat greke shkruajnë se askush nuk do të përjashtojt nga kytë detyrim, që është që në student që këthejnë për pushime, nga jashtë ata që udhëtojnë për biznes apo për arsyet të tjera. Qytetarët që kishin planifikuar që do të udhëtojnë gjatë këtyre ditve, kanë cituar që të nërëshojnë datën e udhëtimit të tyre, dy ditë para të të, të orit, ose pas 7 janarit. Për informacion më të fundit, mos haroni të abonoheni në kanalin tonë.